Shikues të nderuar, mirë mbrëma, jemi bashkë në ditarin e Kosovës për sot ku me mua Rosal Babejdo, ndër të tjera do të ndishni. Skenari Putinit që bota slave të turbulloj globin dhe sidomos në Europë me serbët dhe boshnjakët, duke se po ravizohet çdo ditë më shumë si konkret, kësaj here është një ishkomandant i lartë i NATO-s James George Stavridis, ai që jep alarmin duke kërkuar urgjentisht shtimin e trupave të NATO-s në Kosovë. Sipas tij aty do të jetë edhe konflikti radhës i nxitur nga Putini. Bashkimi Evropian i rikthehet presioneve kundër Kosovës duke i kërkuar asaj të njëjtën gjë, themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Zëdhënësi Peter Stano paralajmëroi se mos përmbushja e këtij kushti rrezikon integrimin e vendit, edhe pse takimi radhës në Bruksel do të ketë si temë dinarin. Kjo për Stano nuk ka rëndësi pasi asociacioni është një detyrim. Muret e rrugëve në veri të Kosovës janë mbushur me grafite provokuese ku bie në sy edhe data e sulmit në Banjsk, madje edhe data e sulmit terrorist në Moskë. Por drejtuesit e policisë së Kosovës thonë se situata është e qetë, edhe pse mbeten vigjilent ndaj çdo përshkallëzimi të mundshëm. Ndalemi më gjerësisht tek zhvillimet kryesore. Themeloni urgjentisht asociacionin ose rrezikoni integrimin në BE. Është ky paralajmërimi që lëshon Bashkimi Evropian ndaj Kosovës 2 ditë para takimit të radhës mes krye negociatorëve të Prishtinës dhe Beogradit në Bruksel. Zëdhënësi Peter Stano pohoi se asociacioni është një detyrim i palës kosovare. Bashkimi Evropian paralajmëron Kosovën të zbatojë urgjentisht detyrimin shumë vjeçar për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ose në të kundërtën do të përballet me pasoja në rrugën e saj drejt integrimit. Zëdhënësi Peter Stano theksoi se themelimi i asociacionit është detyrim për Kosovën dhe kjo është përsëritur disa herë edhe nga liderët europian. Krijimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është një kërkesë e bërë prej kohësh dhe një detyrim i palës kosovare që duhet përmbushet në mënyrë urgjente. Kjo është përsëritur disa herë nga Bashkimi Evropian në nivelin më të lartë atë të liderëve evropian. Kështu nëse Kosova nuk tregon rezultate, atëherë kjo nuk do të shihet si një sinjal pozitiv mbi vullnetin për të bërë përpara në rrugën drejt normalizimit, që është e lidhur tani me përparimin e Kosovës drejt integrimit në BE. EU accession path. Stano theksoi se çështja e themelimit të asociacionit vazhdimisht diskutohet në takimet me palët. Megjithatë, siç deklaroi në bisedimet e radhës mes krye negociatorëve, që do të mbahen në Bruksel më 4 prill, çështja kryesore në tryezë do të jetë gjetja e një zgjidhje për dinarin serb i ndaluar në Kosovë. Takimi mes krye negociatorëve këtë të njëjtën në Bruksel do të jetë i fokusuar në çështje të tjera, veçanërisht ajo që është diskutuar edhe në takimet e mëhershme, lidhur me pasojat e vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës mbi dinarin serb. Asociacioni nuk do të jetë një çështje kryesore në takim, por sigurisht ajo është gjithmonë e pranishme në çdo takim dhe të gjitha ndërveprimet tona me partnerët në Kosovë. Në fund të vitit të kaluar, Bashkësia Ndërkombëtare u paraqiti palëve një draft statut për asociacionin. Palët thanë fillimisht se e pranojnë atë në parim, por nuk kanë bërë asnjë hap përpara. Në një intervist për Radion Evropa e Lirë më 19 mars, kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se nuk e kanë pranuar draft statutin. I dërguari i posaçëm i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak pritet të largohet nga kjo detyrë pas 4 vitesh. Megjithse ende nuk ka një emër për pasuesin, në Prishtinë kërkojnë që bashkë me emisarin e ri të ketë edhe një plan të ri zbatimi për marrëveshjet e firmosura mes Kosovës dhe Serbisë. I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, pritet të bëhet ambasadori Bashkimit Evropian në Zvicër. Autoritetet në Kosovë kanë kritikuar haptas diplomatin slovak për një anshmëri. Njohësit në Prishtinë thonë se Lajçak ka përgjegjësi për ngjecjen e dialogut gjatë 4 viteve të mandatit të tij si emisar. Në fakt mendoj se facilitusi ndërkombëtar Zoti Lajçak në vend të ndihmimit e ka bllokuar procesin dialogues. Mendoj se është faktori kryesor i kësaj pengese duke vendosur asociacionin si pikë të parë për Kosovën. Dhe në anën tjetër duke toleruar denj pafundësi një politikë destruktive të Serbisë ku edhe ka dërguar letra në adresë të Bashkimit Evropian duke treguar qartë se do të jenë selektiv në implementimin e marrëveshjeve. Përpos ndryshimit të emisarit, kërkohet që gjithashtu të ketë një plan të ri të zbatimit të marrëveshjeve ku Kosova dhe Serbia përmbushin detyrimet dhe marrin shpërblimet njëkohësisht. Mendoj se plani sekuencimit duhet ndryshohet dhe me ndryshimin e planit sekuencimit mendoj se do të zhbllokohet procesi dialogues dhe do të kemi ecë përpara në zbatimin e marrëveshjeve mes Kosovës dhe Serbisë.
Lajçak pritet të përmbyll mandatin e tij në fund të muajit gusht, ndërsa aktualisht është në përpjekje për të gjetur një zgjidhje për dinarin dhe për të shpëtuar marrëveshjen e Brukselit datë të ohrit. Ish-komandanti i lartë i NATO-s në Europë, James George Stavridis, paralajmëron se fronti i ri i luftës ruse në Ukrainë është Ballkani Perëndimor. Sipas tij, Putin po nxit trazira për të devijuar vëmendjen nga Ukraina dhe po mbështet përpjekjet për krimin e Serbisë së Madhe. Ish-komandanti kërkon shtim të trupave në Kosovë. Fronti i ri i luftës së Vladimir Putin në Ukrainë është Ballkani. Është ish-komandanti i lartë i NATO-s në Europë, James George Stavridis, i cili në një opinion për Bloomberg paralajmëron se rajoni ynë është kthyer në një shënjestër atraktive për Putinin, i cili synon të devijojë vëmendjen nga lufta në Ukrainë. Sipas Stavridis, shefi i Kremlinit i ka sytë tek Serbia, Kosova dhe shteti i ndar etnikisht i Bosnjës dhe Hercegovinës. Putin po përpiqet të kapitalizojë këtë histori të papërfunduar. Ai e di se nëse shtetet anëtare të NATO-s rimarin detyrën e policit në rajonin e trazuar, ata do të shpërqendrohen nga fokusi i tyre në mbështetje të Ukrainës. Sipas admiralit në pension të Marinës Amerikane, Putin po inkurajon Serbin të bëjë presion qeverisë së mbështetur nga NATO të Kosovës. Ai po punon gjithashtu për të destabilizuar Bosnjën dhe Hercegovinën, përmes presidentit të Republikës Serbska Milorad Dodik. Ish-komandanti i lartë i NATO-s thot se synimi Dodik është ta shkëpus Republikën Srpska nga pjesa tjetër e vendit dhe ta bashkoj atë me Serbin. Si pas ti, Putin do ta mbështeste me shumë kënaqësi krijimin e Serbisë së Madhe. Kjo është e njëjta sfidë me të cilën përballem një dekadë më parë. Putin përfiton nga nxitja e trazirave diku tjetër në Europë, duke u përpjekur të dobësoj besueshmërinë e NATO-s dhe të na shpërqendrojë nga mbështetja e Ukrainës. Ish-komandanti NATO Stavridis i bën thirrje perëndimit të marmasa, duke rritur numrin e trupave në Kosovë e duke parandaluar trazirat që Putin po përpiqet të shkaktojë. Në atë që e quan një koordinim efektiv të aleancës, ai sugjeron që shtetet e NATO-s në Ballkan, si për shembull Greqia dhe Italia, të fokusohen në këtë rajon, ndërsa anëtarët e Europës lindore dhe vendet nordike të përqendrohen tek Ukraina. Shtetet e mëdha si Franca, Gjermania, Britania dhe SBA, sipas tij kanë resurse për t'u përfshirë në të dyja vatrat. Në veri janë shfaqur sërish grafite me përmbajtje nacionaliste serbe ku është shkruar edhe data e ngjarjes së Banjskës më 24 shtator. Sipas ekspertëve, qëllimi i grafiteve është të mbajnë situatën nën tension. Policia në veri vlerëson se situata atje është e qetë por e brisht, ndërsa thotë se mbetet vigjilente për të parandaluar për shkallëzime të mundshme. Grafite me përmbajtje nacionaliste serbe janë parë sërish në rrugët e Zveçanit, një nga katër komunat veriore me shumicë serbe. Kur ushtria të kthehet në Kosovë, jemi këtu për t'ju ndihmuar, si dhe data 24/9 kur ndodhi akti terrorist i Banjskës ishin shkruar të martën. Po nuk janë shqetësuese këto për neve më. Kështu që ne kemi raste kur ka pas shkrim që manifeston data 24 e Banjskës lidhet me datën tjetër që ndodhi masakra në Musk apo diçka tillë, po nuk ke diçka që shqetëson institucionin e sigurisë. Edhe pse policia po merret me rastin, ekspertët vlerësojnë se grafitet të tilla kanë synim për të mbajtur situatën në tension. Kjo është për të mbajtur Republikën e Kosovës pikë së pari në tensionim. Kjo është pikë së dyti për ta majtër popullin në panik ose në angth, por kjo nuk pinuj në Republikën e Kosovës. Situata në veri vlerësohet e qetë, por e brisht, ndërsa në lidhje me pretendimet e ministrit të brendshëm Xhelal Zveçla, që ditë më pari tha dy CNN-it për trajnimin e grupeve të armatosura, policia thekson se mbetet syqel. Kemi informacionet të ndryshme që pranojnë në përmjet kanalit të ndryshme për veprimtari kriminalit të ndryshme, po për neve është më rëndësishme që jemi të përgatitur në rast se diçka e tillë të ndodhë. Edhe pse pas rastit të Banjskës janë shtuar kapacitetet edhe nga trupat e KFOR-it, ekspertët bëjnë thirrje për kujdes pasi edhe lëvizjet e ushtarëve në kufi nuk kanë qëllime të mira. Duhet të kemi vigjilencë konstante sepse jemi në luftë speciale me Serbinë dhe lufta speciale e Serbisë kundrej Republikës së Kosovës nuk ka qenë kur më e ashpër se tash. Ditë më parë ushtar serb u vënë re shumë pranë kufirit të Kosovës, por që pas alarmit nga autoritetet në Prishtinë, ata u larguan.
Dokumentimi i krimeve të kryera gjatë luftës në Kosovë është çështje urgjente sipas kryeministrit Albin Kurti. Ai u ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve të përgjigjen pozitivisht procesit të regjistrimit të popullsisë, që zhvillohet nga 5 prilli deri më 17 maj të këtij viti, pasi për herë të parë aty është përfshirë pyetësori për të dokumentuar dëmet nga lufta në ekonomitë familjare. Besoni në shumë prej këtyre varrezave ku janë martirët e dëshmorët e kombit, po bashkangjiten edhe varret e të mbjetuarve të cilët në këto vitet e fundit kanë ndruar jetë. Andaj është çështje urgjente adresimi i krimeve të kryera gjatë luftës, sidomos për shkak se me kalimin e viteve jemi duke i humbur dëshmitarët. Dëshmit janë aty, mirë po jemi duke i humbur dëshmitarët, sepse u bë çerek shekulli nga lufta e fundit në Kosovë. Me përgjegjësinë më të lartë institucionale, duhet të vazhdojmë me përkushtim adresimin e krimeve të luftës para drejtësisë dhe para historisë. Të martën është përuruar reparti i pediatrisë së spitalit të Mitrovicës, i cili kishte mbetur jashtë funksionit që nga viti 2016, në ceremoni mori pjesë edhe kryeministri Albin Kurti. Të martën u përurua reparti pediatris në spitalin e përgjithshëm të Mitrovicës. Edhe pse kishte përfunduar së ndërtuari në vitin 2016, ai nuk ishte hapur deri më tani. Për funksionalizimin e tij janë shpenzuar rreth 1 milion euro, prej të cilave rreth gjysma e shumës është donacion nga shoqatat Nën Tereza dhe Jetimët e Ballkanit, ndërsa pjesa tjetër nga qeveria e Kosovës. Pjesa e investimit ka shkuar kryesisht për infrastrukturë dhe inventar, si dhe për pajisje mjekësore. Ndërkaq tash do të jenë gjithsej 11 dhoma me 25 shtretër, njëra prej dhomave do të jetë edhe intensive. Do të ketë pajisje moderne mjekësore, të teknologjisë së fundit, të cilat natyrisht garantojnë kujdesin maksimal dhe mundësit më të mira për shërim të plot dhe të shpejt të gjithë pacientve. Objekti i ri i krahas infrastrukturës së re do të ofrojë edhe shërbime të reja që përfshin shërbimin radiologjik dhe atë të spirometrisë, si dhe me aparaturën moderne do mund të realizojë të gjitha analizat e nevojshme laboratorike për pacientët e këtij reparti. Premtojmë që shërbimet për fëmijët e qytetit të Mitrovicës do të jenë shumë cilësore dhe do të jemi shumë të angazhuar dhe më të përkushtuar që t'ju ofrojmë ndihmën tonë. Gjithashtu sigurua se do të ketë staf të mjaftueshëm mjekësor për këtë repart. Zëvendës Ministri i Mbrojtjes së Kosovës, Shemsi Sylla, në një intervistë ekskluzive për Ditarin e Kosovës, ka analizuar me detaje situatën ku ndodhet jo vetëm ushtria e vendit, por edhe gatishmëria e saj në situatën e re gjeopolitike ku është futur rajoni. Sipas kolonelit, prania e NATO-s në Kosovë është garancia më e madhe për sigurinë, por kjo nuk do të thotë që Kosova të mos bëjë plotësisht detyrat e veta si shtet. E gjithë vëmendja është përqendruar tek siguria dhe tek antarësimi i Kosovës në sa më shumë institucione ndërkombëtare. Ndjekim intervistën e dhënë për Tomor Avdin, Bashkë Natën e Mirë. Përshëndetje, sot të ftuar në intervistë ekskluzive kemi zëvendës ministrin e Mbrojtjes së Republikës Kosovës, zotin Shemsi Sylla. Zotin Sylla, mirë se erdhët në Ministrinë e Mbrojtjes. Duket që kërcënimi vazhdon të jetë i përditshëm dhe ditëve të fundit i prezidenti Serbisë ka shpallur këtë hapur në adresë jo vetëm të vendit tonë, po të vendeve të tjera si Bosnia. Në këtë rast edhe prezidenti asaj pjesës së Bosnjës do dik ka marrur një avantazh për të ndërtuar një kauz për të shkatruar atë shtet atje. Sa rrezikshme është kjo situatë për vendin tonë dhe a jemi të përgatitur në institucione për të përballuar këtë lloj klimeshe e tenton Vučići të formojë një lloj po them mini Serbie të madhe. Po, jemi dëshmitar të kërcënimeve të përditshme, të përhershme të Serbisë dhe normal që kërcënimet janë eventuale, meqense ne dim se 420 kilometra ne veç kufizohemi me Serbinë dhe dim që Serbia në kufirin tonë ka vu jo më pak se 48 vend bazime të cilat i ka drejtuar, orientuar në drejt nesh, dhe gjithashtu nga 4 brigada që i ka 3 i ka të orientuar a këndej, do më thonë një rëzik është veç i dukshëm, është permanent.
por do thotë se ne duhet rrim komodio, ne jemi duke u përgatitur si ushtri, jemi duke i plusu kapacitetet tona, falë asaj që ne për sigurin tonë përgjigjet kufore dhe ka shtu forcat e dukshme dhe duke se ka një seriozitet jashtëzakonshëm dhe falë asaj që ne bashkëpunojmë dhe kemë bashkëpunim të përhershëm, ne konsiderojmë se jemi të gatshëm për të plotësu ato nevoja, nëse ka nevoja që ne na ftoj kufori ose të jetë nevoja që ne jetë të jemi në intervenim. Kështu që rreziqet gjithmonë janë të mundshme, por ne gjithnjë duhet ta dimë që përballë këtyre rreziqeve duhet edhe të jemi të përgatitur. Gjatë javës që lam, patë dy vizita të rëndësishme në Ministrinë e Mbrojtjes, ku ishte ministri italian i Mbrojtjes dhe ai i Kroacisë. A i keni diskutuar këto rreziqe dhe a keni marrë mbështetje nga këto dy vende të rëndësishme të NATO-s? Po gjithsesi, ne kishim dy vizita shumë të rëndësishme të ministrit të Mbrojtjes së Kroacisë, një shteti mik që kemi bashkëpunuar edhe më gjatë dhe jemi shumë afër gjithçkafit me këmbim edhe të shkollimit të ushtarakëve, edhe të pajisjeve që kemi marrë nga shteti kroat, por edhe në gjithë bashkëpunimin e ndërsjellë që kemi, ata gjithsesi na kanë ofruar gjithmonë ndihmën e tyre dhe janë shumë afër ne. Gjithashtu edhe me italianët kemi një marrëveshje të bashkëpunimit dhe kemi marrëdhënie të jashtëzakonshme në të gjitha fushat, në shkollim dhe në të gjitha drejtimet tjera. Gjithashtu ata kanë shpreh nga dëshmërinë tash që ne të kemi edhe përfaqësimin tonë tash në ushtarak atje, që deri më tani nuk e kemi pas, por që jemi në bisedim me sipër që të krijojmë një memorandum bashkëpunimi i cili do të avancojë edhe më shumë marrëdhëniet tona. Është një plus i madh që këto vizita shtojnë edhe më shumë afërsinë bashkëpunimin tonë reciprok dhe krijojnë edhe më shumë ura bashkëpunimi në të gjitha fushat. Jemi të interesuar në shkollim të lartë, sa më shumë që kanë shprehur nga dëshmërinë që të bëjnë në përshkollime, në për akademitë e tyre, njëkohësisht edhe të bashkëpunojmë në fushën e shërbimeve të përbashkëta e mundësisht edhe në misione të përbashkëta kudo që janë ato nëpër botë. Ministri i Brendshëm zoti Sfelça ka deklaruar pak ditë më herët se rreth 400 trupa ekstremiste po shërbejnë afër kufirit tonë me Serbinë. A përbëjnë rrezik këto trupa për sigurinë e vendit, sigurisht në veritë vend, pasi kemi edhe një proces zgjedhor atje, dhe çfarë po bën shteti dhe Ministria e Mbrojtjes në këtë rast për të mos lejuar që të ketë një bankës të dytë? Shikoj, tek ne mjafton që ne të kemi këto informacione për ditur se si është gjendja, detyrë e policisë dhe gjithë segmentit tjetër është që ta përcjellë situatën dhe t'jenë të gatshëm, siç është policia dhe është kufori që ka përforcuar pjesën e verit dhe ka shtuar seriozitetin. Ne gjithnjë këmbejmë informacionet dhe në bazë të informacionet, në bazë të dhënave dhe të fakteve reale në teren, ne do t'jemë të përgjigjemi situatës, jemi të gatshëm që ne të bashkëpunojmë në ato fusha me të cilat ne kemi edhe obligim edhe kushtetues, po edhe në marrëdhëniet reciproke që i kemi me pjesën e NATO-s me kufori. Generali Clark ka deklaruar pranë pa dy CNN se shumë shpejt Kosova do të jetë pjesë e antarësimit të NATO-s. A ka një plan konkret Ministria e Mbrojtjes se kur mund të parashikohet që të jetë kjo datë ose ky vit i saktë? Është vështirë të thuhet në një datë, por mund të them se NATO është në Kosovë dhe besoj që shpejt do të jetë edhe Kosova në NATO. Është formaliteti dokumentacioni që duhet plotësuar dhe akteve në cilat duhet nënshkruar. Për ndryshe, ne shumë qka këna plotësuar që t'jem pjesë e NATO-s dhe ajo ditë do t'vije, por kur ne mendojmë se shpejti. Apo pajisit ushtrejon me armatim të mjaftushëm për të përballuar sfidat cilat i kemi rrezikut të sigurisë dhe me armatime moderne cilat i kemi pa kohët e fundit. Në bazë të planit, projektit, në bazë të gjitha asaj që ka krijuar platformën tonë të zhvillimit përgjithshëm, është në fokus edhe pajisjet, domethënë si një prej një segmenteve shumë transhishëm. Dhe ne në vazhdimësi duke u pajisur me pajisjet të cilat janë adekuate për fazat të zhvillimit tonë. Gjithnjë jemi duke bërë blerje nga shtetet partnere të NATO-s, që janë edhe me standarte të NATO-s. Kosova ka pasur një arritje në nivelin e saj të sigurisë, duke përfshirë këtu edhe një vendimin e fundit që ka marrë Asambleja Parlamentare NATO-s me pranimin e Kosovës nga vend vëzhgues, NATO-të asociuar. Si është bërë ky vendim nga Ministria e Mbrojtjes?
Mendoj ishte një prej lajmeve më të mira që kemi përjetuar, që kemi ndëgjuar deri më tani në kohëve të fundit, sepse ky lajm dhe ky vendim ishte drejt avancimit edhe drejt plotësimit asaj kërkesës tonë të kahershme edhe punës tonë që kemi bërë që ne një ditë jemi pjesë e NATO-s. Të jesh antar i asociuar tani është një ngritje nga niveli ku ishim si vëzhgues dhe kjo flet mjaft. Domethënë, paraprakisht ne jemi duke ecur drejt synimit tonë. Gjithë puna jonë është kanalizuar drejt asaj që ne një ditë të jemi pjesë e NATO-s, që të kontribuojmë, po njëkohësisht edhe të ngritim ne nivelin ton, po edhe të jemi bashkë me partnerët tonë, njëkohësisht me NATO-n si forcë ushtarake, e cila është synimi i kahershëm. Në Beograd, ambasadori amerikan ka thënë që edhe Serbia është afër pranimit të NATO. A mund ta bësh një krahasim mes përgatitjeve të ushtrisë tonë dhe asaj të fqinjit tonë? Shikon, ne me ato kapacitetet tona, ne jemi duke ecur me hapat sigurt, ne kemi ato fazat të zhvillimit tonë. Po, dhe kapacitetet e plota dije se ne kemi me i përmbyllë në vitin 2028. Por eset tona janë shumë më të mëdha dhe janë drejt realizimit të atë objektivit tonë. Dhe po të bëjmë krahasime me shtetet tjera, ne jemi një shteti vogël, me kapacitete më të vogla, me ushtarak dhe ushtarë më pak mirë, po tek ne është një plus që ne kemi një moral të jashtëzakonshëm të arritjes së objektivave tona. Ne jemi duke bërë shkollime të shumta, trajnime, stërvitje të cilat arrin kapacitete dhe janë komplet të një doktrine me standardet të NATO-s, të cilat janë potenciali fort drejt realizimit të synimit, ku duhet. Ne bashkarisht me këto përvoja të shumta që i marrim në shkollimet jashtë vendit, po dhe brenda siç e kemi akademinë tonë këtu, dhe në trajnime të përditshme të përbashkëta, ju dini që kemi qenë në misione të shumta jashtë vendit, mandat Defender 21, 23 dhe kështu me radhë, ne do të jemi edhe në 25, është një arritje jashtëzakonshme që flet për një ushtri serioze, për një forë serioze e cila do t'i përgjigjet situata varësisht, me qenë se ne kemi kforin këto dhe NATO-n, bashkarisht do t'jem një ndihmë shumë e fort eventuale nëse neve na kërkohet që t'jemi të gatshëm.